Horoskopi për ditën e martë, 3 maj 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publia Alp duke bërë subscribe. Dashi, më në fund fati në punë ju buzëqesh dhe nëse nuk keni pritur një përgjigje prej shumë kohësh, tashmë ka ardhur momenti që ta merrni në këto moment. Takimet që mund të lindin në ditët e ardhshme do të jenë mjaft të favorizuara. Duhet të përfitoni nga ndikimi i favorshëm i yjeve për të guxuar më shumë nëse jeni në kërkim të një pune të re apo dëshironi të ndryshoni diçka në jetën tuaj. Demi, do të jetë një ditë mjaft pozitive, sidomos sa i takon raporteve ndërpersonale në sferën profesionale. Nëse keni një projekt me të cilin doni të punoni, tashmë mund ta keni të lehtë në sajt të ndikimit të favorshëm të yjeve. Mund të ndryshoni ambient pune ose pikën e referimit. Binjakët, kjo ditë do t'ju gjej me një dëshirë në rritje për të dashuruar ose për të rikuperuar ditët e humbura në një fazë krize dhe çorientime. Keni dëshirë të lini pas shpinë momentet negative që ju kanë shoqëruar kohët e fundit. Dhe një udhtim do ishte i bukur dhe në një mënyrë më të mirë për të zgjeruar horizontet tuaja dhe për të shkëputur nga gjithçka. Gafordhja, ka tensione të dukshme me probleme dhe gjendje që mund të kërkojnë zgjidhje, por gjatë këtyre ditëve jeni të mbyllur me veten tuaj dhe mundoheni që të jeni të paarritshëm me të tjerët. Fundjava do të sjellë më shumë dritë dhe ditë të mira, gjëra të cilat mund të hapeni me të tjerët për t'ju treguar sikletet tuaja të mundshme. Luani, gjatë kësaj periudhe çdo gjë do të jetë më së miri. Mjaft e favorshme është fusha e ndjenjave, miqësitë, por dhe projektet e reja të punës. E vetmja çështje e cila do t'ju krijojë ndonjë problem është ajo ekonomike. Virgjëresha, do të jetë një ditë mjaft pozitive dhe interesante ku do të merreni me projekte tepër të mëdha. Do të keni dëshirë të madhe brenda vetes për të ndryshuar, megjithatë mundohuni që të stimuloni me shumë sharm njeriun tuaj të zemrës duke i propozuar gjëra të reja për t'i zhvilluar së bashku. Peshorja, nuk është një prej ditëve më të favorshme për të lidhur tek sesioni astrologjike. Ka disa gjëra që nuk ju kënaqen ose është dikush që ju nervozon. Mund të konfliktoheni me një njerëz që e keni për zemër, por koha do të tregojë se e drejta është në anën tuaj. Akrepi, kjo është dita kur asgjë nuk do të ecë ashtu sikur si ju dëshironi. Do të ndjeni nevojën për barafashim dhe për persona të cilët ju i keni shumë për zemër. Ndërkaq mundoni që t'i kushtoni më shumë kohë vetes dhe të merrni më shumë situata në duar. Shigjetari, ndikimi yjeve është mjaft pozitiv, si në sferën personale, por ashtu dhe në sferën profesionale, ku çdo gjë do të ecë ashtu sikur se ju dëshironi. Ndiheni gati për ta përballuar jetën me vetëdije të plot. Bricjapi, nuk do të mungojnë në momentet e tensionit dhe nervozizmit duke bërë që dita të jetë mjaft e komplikuar. Ka ardhur momenti që të reflektoni dhe të bëni një bilanc tepër të qartë. Nuk përjashtohet në një konflikt me personin tuaj të zemrës, por duhet të mundoheni që të mbani gjuhën në kontroll për të shmangur gjërat e pakëndshme. Ujori, momentalisht mund të krahasoni veten me një vulkan që është gati për të shpërthyer. Nëse doni të shfryni atë që thoni apo mendoni realisht, bëni më mirë ta bëni gjatë kësaj dite të martë, pasi në të kundërt të rrezikoni të shkatroni fundjavën. Mendoni se megjithatë duhet të mendoheni më shumë dhe të mundoheni të shmangni përplasjet e forta të mundshme. Peshqit, për këtë shenjë të fundit të këtij rjeti koordinativ zodiakal, do të kemi një parashikim nga astrologu italian Paolo Fox ekskluzivisht në Publia Alb, ku përcillet informacione se do të keni nevojën për të dashuruar më shumë dhe për ta lënë veten të lirë pa patur rezerva. Ndërkaq për të bërë diçka të tillë nuk duhet të mbështetur te gabitet e të kaluarës, por ajo që ka ikur tashmë. Retrospektiva dhe kujtimet e dhimbshme me të cilat po jetoni, po ju shkatrojnë jetën. Ndërkaq ka ardhur momenti që të shihni përpara dhe të lini gjithçka pas shpatullave tuaja.